Përshëndetje miq. Mirë se erdhët në Pasion Kuzhine. Në ditën e sotme do përgatisim një ëmbëlsirë tepër të thjeshtë. Është kompekaj, është recetë tradicionale që është përdorur prej vitesh nga nëna tona. Tu kam gjithë përbërësit, kam 10 vezë. Do filloj me përgatitjen. Do ndajmë të kuqen e vezës nga e bardha, duke vendosur të kuqet në një en tjetër dhe të bardhat në një tas. Është një ëmbëlsirë që nuk kërkon shumë përbërës, baza e kësaj ëmbëlsire janë vezët. Kompekaja është nga ato ëmbëlsira, ndryshe nga baklavaja, përgatitet vetëm një ditë para se ta konsumojmë. Do përzjejmë të bardhat e vezës për gati 5 minuta sa masa të shkumohet. Sigurisht që rasi duhet jetë në shpejtësinë maksimale. Pasi bëllimi i vezëve u rrit ndjeshëm, është momenti për të shtuar sheqerin. Do shtojmë 10 lukë gjelle me sheqer, por rasin elektrik nuk do ta shkëpusim për asnjë moment, duke shtuar sheqerin dhe duke e përzier me rasin elektrik. Vazhdojmë përzierjen dhe për gati 5 minuta të tjera. Masa u lidh dhe nga sheqeri mori një shkëlqim. Atëherë do fillojmë të shtojmë të kuqet e vezës një nga një, duke i shtuar dhe duke i përzier të gjithë masën. Kompekaj është të ëmbëlsirë me lehtë nga baklavaja, nga kadaifi. Është momenti për të larguar rasin elektrik dhe për të shtuar mjellin. Do shtojmë fillimisht 5 lukë me mjell, natyrisht që mjelli duhet situr. Shtojmë një lukë kafeje me sodë buke, mundet edhe ta eliminojmë sodën e bukës, po për të qenë pak edhe më të sigurt i shtojmë më pak se një lukë kafeje. Shtojmë dhe 5 lukë të tjera mjell, në total 10 lukë mjell. Është recetë që mbajt mend, sepse i ka masat të njëjta, 10 vezë, 10 lukë sheqer, 10 lukë mjell. I bëjmë një përzierje me një spatull. Gjithmonë përzierja bëhet nga një drejtim që të mos u mbasin vëllimin në pandispanja. Kompekaj është tamam pandispanj, vetëm ka ara dhe i shtohet kakao. Sigurisht është ëmbëlsirë që rregjet dhe kërkon petë. Shtojmë dhe një gotë të plot me ara. E ndaj masën e brumit në dy tase. Një tas do ta lëmë pa i shtuar kakao, ndërsa pjesës tjetër do t'i shtojmë 2 deri në 3 lukë kakao. Shtojmë në fillim 2 lukë, të shikojmë masën sa do na errësohet dhe nëse do na duhet do shtojmë edhe një lukë tjetër. Masa është pak e çelur, ndaj unë do t'i shtoj edhe një lukë të tretë. Vajton 3 lukë gjelle me kakao. I bëjmë një përzierje të mirë. Dhe brumin e kompekajt e kemi gati. Në tikan unë kam shkrir pak gjalp, lyem tavën. Do ta pjek në tavë alumini, sepse pjekja bëhet edhe me e mirë në tavë alumini. Do t'i shtrojmë 2 ose 3 petë poshtë, nuk do t'i pres petët, por do t'i lë të fishken, sepse ato do zihen nga brumi. E lyejmë me gjalpin e shkrir, vendosim edhe një petë tjetër, petët mund t'i tërhollim edhe vetë, po dhe për kollaj mund të përdorim petë të gatshme, sigurisht që petë baklavaje. Shtruam edhe petën e dytë, sërish pak gjalp, do fillojmë të vendosim brumin e përgatitur, por herë njërin në brum dhe herë tasin me brumin me kakao. Që të vej shija e kakaos gjithandej. Natyrisht e bërë edhe në këtë mënyrë, pandispanja merr dhe një dekor. Vazhdojmë shtojmë brumin që është vetëm me vezë.
e shtojmë të gjithë masën e brumit dhe do të përfundojmë me brumin që kemi me kakao. I bëjmë dhe një përzirje të mirë me një shkop shishje babi. Është momenti për të mbuluar me petët e baklavas. Të shtojmë 2 petë, i vëmë pak sa të fishkura. Mundet edhe t'i presim, t'i vëmë rrethore, por nuk plotësohet me petë gjithandej se gjatë kohës që piqet, petët ngrihen lartë. E lyej me gjalp. Vendosim dhe një petë tjetër. E lëjmë sërish me gjalp dhe drejt dhe në furrë. Është gati për të pjekur. E pjekim për gati 30 minuta në temperaturën 150 gradë. Gjithmonë pjekja është në varësi të furrës suaj. Gjithmonë në masa e pjekjes është duke futur një stikadent ose shkop shishje babi. Dhe pandispanja është gati. Pasi ftohet plotësisht, i bëjmë një prerje. Të pengojmë pak petët dhe nuk duken mirë të prerat, por edhe petët lëshojnë shijen e tyre në këtë ëmbëlsirë tradicionale. E kemi të prerë kon pekaj, në shmomenti për të përgatitur sherbetin. 900 gram me sheqer, e matur në gota, 6 gota të plota me sheqer dhe 4 gota të plota me ujë, e matur në mililitër 800 ml ujë. Gotat janë 200 ml shë. I shtojmë një shkop kanele, disa karafila dhe direkt dhe në zjarë. Do ta zjejmë për gati 15 minuta. Në fund të zjerjes do t'i shtojmë një bustin me vanilje. Ara muskate bën në tepër të këndshëm sherbetin. I shtojmë dhe armuskat të grirë. Sigurisht në të gjitha sherbetet nuk mungon edhe një lugë lëng limoni, i cili ndihmon që sheqeri mos të kristalizohet, mos të kokrizohet sherbeti. Shtuam dhe një lugë lëng limoni dhe sherbetin e kemi gati, e lëm të ftohet pak sherbeti. Kompekaj është e ftohet plotësisht, shtojmë sherbetin e ngrotë. Është si sfungjer, sa më shumë sherbeti shtosh, aq më shumë merr dhe kompekaj. Për ta thithur dhe për të qëndruar e butë, gjithmonë unë i mbuloj ëmbëlsirat e sherbetosura me letër kuzhine ose dhe me një tepsi më të madhe nga kjo. Pushon për 4-5 orë ose mund ta lëm gjithë natën dhe është gati për të konsumuar. Kjo është qendja e brendshme, shikoni sa e bukur dhe tepër e kulluar është kjo ëmbëlsirë. Edhe nëse do t'i shtoni më sherbet, ajo sërish do e thithe, po unë për ta bërë pak më të lehtë, nuk do t'i shtoj më, do ta lëm me këtë masë shurupi. Kjo ishte edhe receta jonë për sot. Faleminderit që më ndiqni.